Keq, keq vëllaj që po ikë. Se nese na shatë dikushin po shkanë basi, po që më shprazen ke këtë, që të fshatin tonë, që tu me pasar ti, së më kishe ka përcyen, ty kalu gjinja, ty hece, ty asi dy ka dy. E që tash nuk e shef as një njeri, goja ka më të mqelen, se së shef kondin me ka përcyen, me i thonë dikuna që shjet e kje, se i ken kejtë rritë. Na për unë për fshatë kemi për vlasë, kejtë ju në shku, s'kanë meten edhe pakica, edhe ata pritën me shku. E shka me bo Kosova tash, si me s'kisht ti të rije, si me s'kisht pëntor me asit, po nëse në ashtë pak edhe shteti i ka fajt që s'pi qelë fabrikat mi ponsuën gjinjen, po i qelin të privat, që ta shu në peshof gjallin të me gjallin e me merë një pëntor, e si merë dhe, e fabrika ku qelin e kena pasë rikin këto, 450 pëntor i ka pasë. E ku dilqin pej ndërimi dytë, për shemë e merë këtë dytin parin, kejt dy ka dy të shkuan nga me po që mi pa në ta. E sot ka e shef din e asit, s'ki fabrika, s'ki kur gjati mal me të marrë me pa. Edhe qytet s'ma mërmendja që ka gjenë që del me pa. Kënë shumë, se jo pak, fabrika që i kanë qele, i kanë qele hoteleria, për mua jënë kone shumë, jo që po thomë unë për veti asit, unë për veti për flasë, shumë nga bingë nga po. Se, a që i pëndorë si shku në Gjermoni, kishë punu në Kosovë. E ta shku me punua e, po shkon ti në hoteleri, po ti merë 5 vetë, 10 vetë, 20 vetë, a i një mi vetë s'po ti merë, a fabrika ti ga marë një mi vetë, se në kamenis në i gëna pasën, u konë Trekupërici, u konë Magneromi, u konë Krivoreka, ka pasën shumë fabrika, dhe u konë në plakave, fabrika i ka pasë 4.000 pëndorë. E që ta shu bo hoteleri, po shetë shpia në të vendin e fabrikës. Po që të une, jëmë posu njerë mas pari një kamenisë. Ta në uqe që kjo kooperativa e kisha shpijen mangat, erdha këtu mangat, dhe mjen mëra muve. E ajo, si që dhe kur është fabrika, kur është shqitore, ku ka ajo firma që u kone, një ka pasen përtor dhe vetë, e ta s'ki. Po u valoj mas shumë, dhe me pas valoj se për shofë sot, pi një do që i po këthejmë për Gjermonijës nuk pjo jesin as 700 markë. Ajë nështë e merë 2.000, 3.000, nështë e rogën, po me pagu benesën, me paguën bërlogi, me paguën rrimen, me asit, a i s'fijesin pare, a i po këthejat. A që kjo visa që ta që të bohen, me shkuhen, me asit, të gjysa kanë më të këthujt e ma, se shkom po në 3 muj, dhe vjenë rrinë të muj të shkuhet. A me në qërë njështë kjo? A? Që u bo? Ma ma mirë, që së është ma mirë, bare s'kishin i këtë në këtë të rritë. Valla e dikushin është edhe ka shumë kerët mira, po edhe shumë vetë i marin edhe me qera, po vinë ka po frinjan. Se shumë vetë kalzojnë, vallahi mos vetasht. Edhe që me shumë me punua shumë shtirë. Pa, me në që lakmojnë këto i shojnë? Pa, lakmojnë normal, ku ta shofin asia që s'lakmojnë, edhe unë kisha lakmujnë, jo veç qëtër të rritë, pa edhe unë kisha lakmujnë. Pa. Po shami bota shpo zbonë edhe me lakmujnë bashkë, edhe mu që kejtë popli me lonën, si shprazet Kosova, shabë do të në, shabë do të jeta. E së është interesan veç une me pasë, u kom qefë edhe ti me pasë. Po, se edhe më në më ngushtu, une të ti ma let vje lypi për shemëll, për ma shemëll më koni fshatit e une, ma mirë vitë i lypi ty 10.000, 100 marka, 50 marka asit, se une me shkuon në Ferizaj me lypër. Ajo është shtirë, a më ta është shëmijë. Ata më nuk dhe janë. Une i kom vëlloj, në kom nipa, kom stër nipa, kom asit, vëlloj edhe kur të vinë, as të qafin, as të folin, edhe ato me të fort folin gjune e veta që unë si marrë vesh, edhe që shtu, e qka për të vina ja jetë. Qka për nova unë për shemë, i kom 68 vjetë i bojnë korrit, i kom thëmijen me smi pasën e nipat të shpia e mu knaqë unë me ta mu sjele, me fole, me bisedu, me asjet, e jo me metën unë e vetë atë veç në shpi. Ajo knasi kur i kikë të shpia, se në përve jashtë të mujnë me shku këtë dojnë. A i tregon edhe për kohën kur kishte shërbyer në ushtri, teksa thot se është mirë që të bëhet shërbimi në ushtri obligativ, pasi kjo ndikon në disiplinimin e rinis. Atëre kur jëmë kone unen, 76, se 75 njëmë shumë, 76 njëmë këthyen, që shme tonen, o kanën shumë mirë, për mua konë shumë mirë. Ka pas disiplin, ama jo makretime, kena jetu shumë mirë me shokë që e në konë shqiptarë, po dhe sërë ka pasë, kejta të edhe ma gjope, asë jetë ama jënë konë këshumë, që shmo thonë e disiplinë, atë s'ka pasën mu daluën, atë në e konë një, asë jetë në shofer jëmë konë që. Në ushtri, po shofer e konë, lehen e konë marë në ushtri. E ku kini shërbi? Në Slovatska Požegër. Në? Hervati.
Po, në ashtë do të bëhet ma vonë, veç në ashtë do akise më rrimë, se ma vonë do se... Po, do, po, që s'ka nevoj, pa i rivi do të me ditën... Shka është ushtria, shka është armja, shka me do të masitit, është kush di me punu me armë. Ja që na u pa të mësu, na i mësë shenë kejta, i kishmi desetarin, ta mirke valaj pushken, ta mirke ta qelshmi, kejtë të spirë, ta spira, kejtë vetë mund të të shpi. Asa të mirën i të gja mundet me ta qelë pushken me ta ndrasë. Zdenë, ja ushtria është e mirë, ko është në regull është mirë.